Suspendim nga puna dhe procedurë disiplinore për 8 të punësuar në Ministrinë e Punëve të Brendshme, kundër të cilëve është ngritur padi penale për rastin me lëshimin e paligjshëm të patentave shoferi, bëri me dije Ministri i Brendshëm Oliver Spasovski, reparti për kontroll të brendshëm, hetime kriminalistike dhe standarde profesionale pranë Ministrisë së Brendshme, deri në Prokurinë Publike Themelore, përveç për 8 të punësuarit në këtë digaster, ka ngritur padi penale edhe kundër 28 personave të tjerë. Për mes veprimeve korruptuese, keqpërdorimit të postit zyrtar dhe autorizimeve ose pune papërgjeshme në shërbim, është e vërtet se kemi hetim për 8 persona që janë të punësuar në Ministrinë e Brendshme, të cilët në mënyrë të drejtë për drejtë kanë marrë pjesë në këto aktivitete jo ligjore për dhënjen e patent shoferit, personave që nuk kanë kaluar provimin për vozitje. Sipas Ministrisë së Brendshme, zyrtarët e denoncuar kanë punuar në repartin për punë administrative dhe dyshohen se kanë marrë të holla për të lëshuar patenta shoferi, kanë përpiluar dokumente në mënyrë elektronike duke përdorur të dhëna të rrenshme, pastaj për të njëjtat kanë dhënë miratim që të përpunohen, pas shkaq qytetarët pa e kaluar provimin e vozitjes kanë marrë patenta. Spasovski nuk deshi të zbuloj holësira lidhur me atë deri në cilin nivel të hierarkisë ka pasur njerëz të përfshirë, vetëm tha se hetimi për këtë rast është në procedurë sipër. Duke pasur parasysh faktin që ende po punohet në këtë lëndë, në hetim, unë nuk do të jepja më shumë të dhëna. Do të arrim deri te të gjithë që janë munduar ta kesh përdorur postin e tyre zyrtar dhe autorizimet pa marrë parasysh se në çfarë posti në Ministrinë e Brendshme gjendet, ndërsa numrin do ta kumtojmë në momentin kur kjo do të mund të kumtohet. Spasovski paralajmëroi se nuk do të tolerohet asnjë rast i keqpërdorimit të postit zyrtar, posaçërisht veprimet e tilla korruptuese. Padit penale për 8 të punësuarit në ministri janë për keqpërdorim të postit zyrtar dhe autorizime, punë të pandërgjeshme në shërbim dhe falsifikim të dokumentit zyrtar, ndërsa 28 personat e tjerë dëshohen për nxitje gjatë kryerjes së veprës penale.